Çfarë përfitoi presidenti Zelenski nga udhëtimi në Amerikë? Ai takoi presidentin Biden dhe foli përpara Kongresit Amerikan, ndërsa disa analiste krahasuan këtë ngjarje me fjalimin e Churchillit në Kongres kur nisi lufta e ftohtë. Përveç se një vizit simbolike, drejt për drejt në Washington, si dalja e tij e parë jashtë vendit pas nisjes së luftës në shkurt, amerikanët treguan se janë aty në afat gjatë për të mbrojtur sovranitetin e Ukrainës. Të dyja palët politike, republikan dhe demokrat, janë bashkë për të ndihmuar Ukrainën. Për shumë analist, pikpyetja e bisedimeve mes amerikanëve dhe ukrainasve është sa i përket krimes. Çfarë kanë në mendje amerikanët për territorin e aneksuar nga Rusia në 2015? Deri më tani, amerikanët janë në krye të listës si ndihmës të Ukrainës në armatim dhe ndihma humanitare, që shkojnë në rreth 19 miliard dollar, të ndjekur nga gjermanët me rreth 2.5 miliard dollar dhe më pas britanikët me rreth 2 miliard dollar. Me ndihmën amerikane në armatime, Ukraina e ka detyruar Rusin të bëjë të paktën 3 tërheqje të mëdha në fush betej, ndërkohë që komandantët Ukrainës kanë paralajmëruar për kundërsulme të forta ruse. Gjatë vizitës në Amerikë, Zelenski siguroi gjithashtu mbështetje për planin 10 pikësh të paqes që pritet ta paraqesë në shkurt dhe do të marrë nga Pentagoni sistemin antiraket Patriot. Të premten, Kongresi kaloi paketën e ndihmës gati 2 miliard dollar për armë, ku përfshihen edhe municione për artilerinë me rrezet të gjatë HIMARS.